Sabato, domethënë gjykata vendosi? Gjykata vendosi masën e arrestit, pra pranoi kërkesën e prokurores për të ta lënë në arrest në burg Dritsonin. Qëndrimet dhe argumentet tona ishin që të paktën të kishte një masë më të lehtë sigurimi personal për Dritsonin, duke parë dhe situatën. Vajza e mitur apo nëna e mitur sot nuk ka mundësi ekonomike që të ushqejë fëmijën e saj të ardhmën në jetë. Fëmia sot ka nevojë për qumësht dhe kush do ta bëj këtë gjë, kush do ta ushqejë? Ishte vetëm Dritsoni i cili punonte dy punë për të mbajtur familjen, pra punonte edhe turni i tretë me firmën e pastrimit, po punonte edhe gjatë ditës me bërjen e druve për të mbajtur pikërisht familjen. Në familjen e Dritsonit nuk ka person tjetër pasi nëna dhe babai kanë ndruar jetë, është vetëm ai me motrën që jetojnë në familje. Menduam se do të ishin disa argumenta dhe plus këtyre argumentave ne sot kemi dorëzuar nga kërkuese, nga vajza e mitur, një kërkesë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit përgjithshëm Korçë, kërkesën për lëshimin e autorizimit që vajza të lidh martesë ligjore me Dritsonin pasi ka qenë me vullnet lirë i gjithë gjatë periudhës që në momentin e parë që janë bashkuar dhe deri në momentin e lindjes së fëmijës. Madje mund të themi që ka qenë një çift që është përkujdesur rregullisht gjatë 9 muajve të shtatzanisë për të pasur një shtatzani të rregullt dhe një lindje sa më të mirë. Fatkesisht gjykata e certifikoi, mund të themi, kërkesën e prokurorisë, edhe pse ne u munduam të tregojmë që bëhet fjalë për komunitet rom, për martesa të hershme të cilat duhet të parandalohen dhe jo të jetë shkopi vetëm në momentin ku kanë ardhur pasojat e martesave të hershme, por duhet që padyshim ne t'i ofrojmë mundësi atyre që në momentin ku janë në shkollë të mos largohen nga shkolla, që në momentin që kanë nevojë për trajtim social dhe psikologjik të kenë mundësi që të trajtohen nga ana sociale psikologjike. Ne sot me gjithë këtë situatë të rënd psikologjike të asaj nënë të mitur tashmë nuk kemi parë asnjë psikolog t'i ofrohet nga institucionet vendore apo nga shërbimi social shtetëror. Që do thotë, ne e lam atë nënë të mitur sot me fëmijën në mëshirë të fatit. Vokat ju thatë se kjo martesë nuk ishte e cilibruar zyrtarisht? Nuk ishte e cilibruar zyrtarisht për shkak të moshës së vajzës. Ndaj ne sot depozituam një kërkesë për lëshim autorizimi, ashtu si që parashikon dhe kodi civil, që me të drejt një person apo një vajzë e cila ka lidhur një martesë, ka bashkëtuar dhe ka sjellë në jetë një fëmijë, mund të kërkojë gjykatës lëshimin e autorizimit. Ne e bëmë, dorëzuam, ja dorëzuam dhe si provë gjykatës që të kishte një lloj pamje më të gjerë të situatës, sepse nuk duhet thjesht që ne të shohim kashketet ligjit dhe kaq, por ne duhet të shohim edhe kontekstin social pak. Duhet të shohim edhe kontekstin ekonomik të këtyre familjeve tashmë të lidhura në mënyrë informale. Një pyetje fundi nga ne, bashkëshorti, pra a e dinte moshën e vajzës apo? Jo, djali nuk e dinte moshën e vajzës. E ka marr vesh vetëm para 2 muajsh, ku ka pasur vizitën e radhës tek mjeku ginekolog. I është kërkuar një certifikat personale e bashkëtueses, e ka dorëzuar dhe aty ka parë që vajza ka atë moshë. Faleminderit juve.